Nërpresim programacionin të nëruar të reshiku e simi me lajmin e fundi do të shkoj me pamje drejt për drejta në këtë momente nga drejturje e policis tiranës atje ku janë grumbulluar familjartë personave të shëqyruar në polici që lidhen me protestën e shvilluar sot nga opozita e bashkuar për para kure ministris. Pamje që kondishin në këtë momente janë të drejt për drejta, si që duken janë familjartë personave të shëqyruar, mësoj e se janë 25 Protestues të cilët gjatë të ditës së sotme kanë shënuar akte të dhunshme dhe tensione në përplasje edhe me policinë gjatë protestës së zhvilluar përpara kryeministris, e ndërsa mësuesi janë edhe ish deputetë të Partisë Demokratike në mbështetje të atyre që sot janë shoqëruar pranë ambienteve të policisë së Tiranës. Mësuesi gjithashtu se janë lëshuar 6 të fletë arresti për 6 persona, e ndërsa 25 persona të tjerë janë të shoqëruar dhe po pyeten dhe po verifikohen të gjitha pamjet filmike elektronike, kamerat e siguris dhe gjithë tjetër që ka të bëj me aktet e dhunshme të shëqyruara gjatë që janë shënuar gjatë ditës e sotme në protest. Duhet theksuar se gjatë natës, po ashtu policia do të vjoj në marin e pyetjet personave të ndaluar, verifikimin e pamjeve filmike për shëqyrimin dhe arestimin e personave të tjerë të përfshirë në këto akte. Ndërko gjatë të tubimit të, të sotëm, si pas policis janë lënduar tre punonjës, efektiv policie, e ndërsa ka patur të lënduar në fakte dhe në mjetë të protestuarve. Duhet të theksuar se pas analizimit të pamive filmike në kamerat e vendosurat e Kryeministria, por edhe për para parlamentit, pritet të ketë edhe shoqyrimet të tjera në radhat e protestuesve. Me shpërndarin e protestës, kanë vijuar edhe verifikimet nga e uniformave blu për protestuesit e dhunshëm të cilët kanë shënuar aktet të tensionuar a gjatë ditës sotme. Dhe pas shoqyrimit të protestuesve, ka reaguar edhe Ministri Bronqëm Sandrë Leshaj, i cili dekaron se policia e shtetit u në shënjestër të dhunës, ndaj kuvendit të Shqipëris, nërsa në policinë e tiranës ka mëritur edhe e i përgjishëm i policisë të shtetit Ardi Veliu. Gjithmoni me me pamje të drejt për drejta e të nëruar të reshikues me atës e qfar pëndod në këto momente për para ambjenteve të drejtorisë policisë në Tiran, ati ku mësoj se janë në shëshiruar 25 persona që lidhen me aktet e dunshme të regjistruara gjatë protestës sësotme të opositës të bashkuar mbajtur për para kuvendit të Shqipërisë dhe Kuriministris, e ndërsa në këto momente janë lëshuar edhe 6 të fleta për 6 persona të përfshirë në situatat të tensionuara, të por edhe aktet të dunshme ndryshme duke cënuar kështu edhe institucionet e shtetit. Duhet të se gjatë të ditës sësot me mes të shëqëruarve, kanë qënë edhe ishtë deputeti Partisë Demokratike i Qarkut Firi, Tuan Banqë edhe djali ti, të cilët më pas janë lërë të lirë nga policia. Mësohet kjo informacion. E ndërsa Jemi gjithmonë me pamjet e drejt për drejta këta, në fakt janë familjarët të cilët interesohen për ta formit e tyre të ndaluar nga uniformat e policis në lidhje me aktet e sot me të dunshme të shënuara gjatë protestës opozites. Vionit të ndishtë një programacioni në report televizion të nërruar të reshikues, falibinderi që e një pjesë e jonë.